Ikën e direkt, ikën direkt. Mos më mund t'ja bësh ikën, mos kam parë. Femër që e pushë ikën se kam parë. Po lezur një çikti se zoti. Është ndershme. Ai tek tu. Se trafton balon me Majsa Leta, shi. Si ka mundsi nuk është mësuar këtu afër. Do vë çiko se duket sa ta ambientoj. Sinqerisht mendoj që nuk as se kisha më nervoz asgjë, thjesht u ishte e tepër këtu afër. Jo, se ti do. Edhe ashtu. Po kjo që është kështu kot këtu, ta afroj mandej. Se njëherë na thot vetëm ushqimin. Kamariera, më çu zi dy kamariera, i tha tekstualisht zi dy kamariera, i tha. Për që të cilën shërbimin e sipër. Po. Tashin na thot që po çot ai më duhen 200 tulla, se kam ndiem sikur është ftohtë po më shtjell të shpinë me tulla. E më duhet vetë çimento dhe gëlqere dhe ç'është kjo? Që ta mbështjell të shpinë me tulla nga jashtë, se është si freskët. I zërimin e kapet në dorë. Çfarë do të thonë kjo tash? Dhe ta çojë. Të bësh tullaxhit. I bie. Do biesh bashkë me atë më jo dikinçe. Ti ashtu rrota po skej. Do biesh moj do biesh. Po i ka dy rrota, ti me njërin e ke. Grega vetja. Po është e nxehtë zemra se që prandaj nuk e përqafoj dot, është prandaj jam në bicikletë. Qef që e ndezur dhe fika edhe shumë e nxehtë. Ik, lishoj, lishoj. Se unë e di kështu dhe ta shty, po nuk e ashtu do të di. Dhe të zorë unë të në shosh. Shif të është, në DJ Gjupi. Oh. Atere mund të shtysh ma afrë vetës. Atere. Jo që ti lirojmë dhe kush do vi këtu na një. Ka ardë valirë të ashtë, kam milur lopën dhe një kovë më tepër. Pare që të këshu, ne adhëm. E ka morë qështë në kam pikër e feri ka... Ua, që më kanë zërë këto? Falem derit shumë. Kam po që më më ndurë. Ja, se kemi atë. Ja, ja, këtu më zëmëra, ja, ishtu atë. Po jo, pa tje, pa i vjetër ju në te kotë. Po, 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 po. E po vore në një vëndë shërë. Po të ndetën ato që më së ndetës të. E mirë, shumë mirë. Hater i që këte atë utje. Atë Hajde mirë në rrëdhë. Edhe për mamë të gjithë, edhe për në maljeri janë. Rovë që tjetë motorel, se të kësha borsë. Shumë falem derit. Të kësha borsë. Po e pa që po argjoj kota atje. Qa ti bëjë unë? Me për shumë e qëti. Dhe gjo, vajta edhe për një... B52. Është 82. 82. Ore ti, po, po, po. Një ledzoje. Po, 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 kështu e kanë vendosë. Kupton? Është po është për e njëjta? Apo jo? Jo. Më falë për këtu të në shkrimi është. Po, po, qenë ka... 82. Për shkoj që... Nuk e di pse e kanë vendosë mësë për përmërë. A duke të bërë në fakt, nuk duke të bërë. Mos e diskutoni, mos e diskutoni. Tem të pisate janë akoma në... Ashtu, o? Se dhe unë e kuptoj shumë që atë me të vërë. Shqe, nuk e kuptoj pëse. Ma je bërë të shumë një. O, varë, nuk ke drejtë se i ke thonë. E do një dhe partizane, dhe të virgjër, dhe këshu, dhe ashu, dhe këshu. Pije një të natë, që dhe të komentoni. Jo, për se ka ditë. Po, sa zhë. Që po të them ty. Jo, mërë thonë, nuk është. Të me gjithë shqipë. Unë e shkreta thash një ditë më keqë. Ka shumë në bjerë nga një... Nga ato ditë e pare, ashtu? Nuk ishte për gjë, Albano, për kur ta shikosh për qa ishte dhe e kuptosh. Për së dyqë. Eshtë për të mirën tonë. Për të mirën tonë. 200 akull, 200 kili akull. Edhe gjesti me autoritetin e saj. Me ka autoritet? Këshu pra. Me posturën, në të Me kë autoritet shumë e... Për jo, vet autoritetin kur bëmë shumë. Gjdo le autoriteti, ke gjdo le respekti që ke kriuar, kur fillon, shfridzon, ajo është Në të vërtet, ajo është test për ta që rinë atë, jo test për ne që i shërbim. Po ta mendosh pak fare, një sekundë. Jo, nuk ka menduar që digjën e pa që ka menduar. Test për ta që jetojnë atje. Unë ka menduar... Kur fitoj grupi, kush ka menduar, thash, unë ka menduar që... Shiko, do dalin vlerat të dikuj, thash, shika ku shtetë më dorë. Për zhote, kam tërguar, kur kam tërguar, në që fëse fitoj në njërë tri aty, asë i ditë s'ka për të futë. Dhe gjumë të kërvatim dhe bitë prapë. Edhe nuk e krevatim nuk do atje. Dhe asë do porosis asë një gjithë të jashtë zakonshme. Asë gjithë do me të ndohat që do vratuj Mariana ose kushtë të këtu. Exakt. Po fitova në njerë, po më qonë në njerë. E përro si dëshimin e si e këtu përgjithë. Që është të mersisht e vështirë të ndodhi me mua, po gjithë se si në rrasë të ndodhë, Zotë ishtë i madhë, e ka përë, po ndodhi, asë i ditë s'kam rrafut këmëra të brënda. Kur i ndodhi rastësish buçkos, dje në darkë, të tërve mund t'i ndodhi se kjo qënë ka këshu, rotacë, pip, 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 në moment i fundit, kësë gjithë, jo, po këto atë, bëjnë sfidiku. Më faqë di qka.
pse ju mbet grupi on sfida? Grupi on ju mbet sfida. Semi të mirë, zëmër mirë. Jemi shumë, kemi qëlluar një grup shumë vërtet. Jo, jemi zëmër mirë të hasim, në ai shkreti. Ne usuam të përpushtë po vje. Ju mbasim se jemi bonaço të gjithë e themi si humëm, si fituam. Po nuk japim zërë. Të pasojmë bajgat. Bajgat të pasojmë, hajtë, s'ka problem. E kupton që apote? Po, po, po. Po, po, shumërtet. Ta, se marim me... Ja, nëmi jam e egoista. Gjithë të rezorganizohen dhe gjo. Hu, bim, bam, hu, hu, hu. Qa do bëni mërmur? Qa do hani aty se keni ngërë një jetë? Qa do hani aty se keni provu në jetë? Ne asë do në shumë të nëmë, po të ishim këta ndërja. Veç me porosit ato i sa shumë. Biletet në Zelanda në helë. Dhe gjë këshu që sa hajtë, kotë. Në vazhona i me jile akoma. Au pa erdi kjo, dale të ipi, Lore. A vjetë dhe atje dhe ikëm ora. O si fol, dale, se mas ipi që ka vjetë. Vete me në gjërë dhe ushqime dhe ikëm shumë gjërë me vrapsajme. Ja të vejtë dhe ushqime të Sokolit. Ma, hajte. Djetë nere, në jo. Êshtë me të rikotë, se kështë me thonë bëjë ka cita. Dhe gjëj valjerë, s'ka... Jo, ka qënë kalin, duke të një valua, duke... S'ka për të margjë, se dhe gjëj valjerë. Duke përpunu. Duk e punuar do të po, është. Po s'doja të ishe shumë rëndë. Shumë frigo. Që të hapë, pa e punën palo. Që me valerë. Po e mbarës. Pa e mbarës. Po e fekondanë. Po, po s'po shona i të ashtë. Ati e ati po ju hapë goja. Valeri? Rikelca, që po ndodhë? Vazhona ka akoma i me hile, me hile? Me hile! Është fut me kove në qumështit ke plevita. Po, ka pa mjën pra plopën. Tu i thënë që ne ishim të marrë më qafë plopët, sëpse nuk i gina mjëllë të marrë. Të si vjen tuk, nga vetja. Edhe... Ja, këputa unë dytë mire, të që i thash Marianës. Mariana, pse meresh me njerëzin eksistent? A ty ka kamra, duke ku ka ndaj. Se meresh, jo, me njerëzin eksistent. A i mu përfet pse mërësh me njëzit? Ke punuar gjithë, ke vuajtur gjithë komunizmin në spionat. Pse vazhdojnë mërësh e demokracinë në spionat? Jo, mërëmjën të ndë, jenë një njëra me në rërësh. Se arzhdojnë darkën të ndë me spionat, ke vuajtur gjithë kone në verë në spionat. Ku e gjete? Pa e parë farë, dhe dolla jashtë. Pa e këtë e farë atë. Të kështë të thë një presje, dhja unë që e thosha. Si që ndjen ju femrat testosteronin, ndjen dhe meshkujt e njëri tjetri. Dhe kur dikush e që te imbushur, a i tjetri s'ndjet. Ne ndjen jo progesteronin, ne kemi hormonit femëror. Po pra, jo, e keni estrogenin, estrogeni femëror, meshkujt kam testosteron. Po pra, tani, dhe meshkujt e ndjen dhe njëri tjetri testosteronin. Dhe kur dikush e duke lëshuar më shumë se ç'duhet, a i tjetri e kupton. Dhe nuk ndjet, pra ndaj s'dëgjova asipi për tim. Përveç se të qeshur në Marianës, që më thoa, o të keqen moto, ta rofsh. I ta shëri që jo më bërmjën të ndë, e zonja e shpisi, thash, i e zonjë grua, i e me e mira, të kemi si mama. Ty të kamarinatë. Lëri, thash të themi, do Albano. Ty të kamarinatë. Se? Ja, se para nuk është gjë buku që na përgjoneve. Se veshorabe, se veshorabe, ja, ja, deqa vrapi të ashtë, e duta nuk e pëse i këm fare video të vrapu vrapa. Po, amë pasë të kishë mjelë. Tash ato nuk nxirrte më. Tash ti përveto vetëm se di çik më shumë nga ne. Ti më di më shumë nga ne. Ti di më shumë nga ne. Ti di, unë di më lopën. Ti ka më mirë sa nga ne lopën. Po jo, lopa është më mirë fare. Lopa po kullon të gjiri. Tash ne mbushëm atë komplet kovën. Po kullon të gjiri këtë. Gënjen, gënjen. Unë e pash me sy të lirë. Gënjen. Ti dëgjoma. Ti vlla, ti është Glina Tonik, dëgjoma. Ti ke lindur 50 vjet me vonesë. Kishe lindur 1970, do kishe shkëlqyer ti spiun. Me vërtetë. Do kishe çfarë, kishe bërë sigurim, do të jepni gjëra të mira për të ngrënë kështu. Këtu skeça bën, nuk funksionon. Dhe je as pak i nitur në muhabet, po kishim muhabet shumë privat. Po, shumë privat për mua duke folur, shumë privat. Se dëgjova. Për para teje. Erdhe ti dhe po i bie në qafë Marianës, është njeriu më i dashur në shtëpinë nga publiku. Po akuzoj Marianën. Po lëre më ti për dëgjoma këtu do të flasë, po flasur, do të flasë vetëm jo më folë. Do bëjmë dialog apo jo? Të dëgjuam. Jo, s'dëgjove fare. Kishim një muhabet përpara, po të dëgjova aty dhe nuk të fola fare. Fola Marianës, i thash mos u merr me njerëzin ekzistent. Ke vuajtur gjithë kohën në verë nga spiunat, pse merresh akoma? Okej. Kaq, dhe duhet të vazhdojmë atë muhabetin që kishim parë se të shqetësoj ti Marianën. Po flisim për mua. Jo. Përpara s'po flisim për ty, po flisim për një temë krejt tjetër. Tjetër komplet. Si mendon që mund ta harxojmë
Çileta, Xhiraga, Albano, Bogdeca, Lila, frymën tonë flasin për ty. Urim, asu nuk duhet të jem pjesë e diskutimeve tuaja. E po lëvizë, të keqe vëllaj, se na... Për të mos bëj, je 2 meter djallë, dhe nuk shkojnë si grua keqe. Bëf të shëfëme. E... E di urime. Bëjni punë, bëjni punë, mos e si parazit gjithkon, bëjni punë. A di kush i gruaja keqe shtëpis apo jo? Bëjni punë. Ah, bravo. Lëviz tash. Bëjni ndonjë punë aty. Mos bëni hile. Sa ti këtu do ja nxjerr hile të gjithëve. Un kjo punë zgjidhet. Që i thurë ta gjë. Është normale, jo, kjo është gjë fare. Ti trishtes kuthë dhe ti kesh pastaj me kopët, te do t'rgosh shiva ka akoma lopa si shtron një herë qumshi. Po jo më ku ati ishte eroj, si s'pas sponzite me në zhoj bim, në zdoj shkullim kofshin e pasme. Në zdoj shkullim kofshin ljopës, a shkishte. Po qa të bëjmë e të qaj në bargun, dhja që të zjerim në një pik të fundi që i ka ngell. A shkë sponzite më. E pash me sytë lirë, më bëjmë pikonde me sytë lirë. I pikonde nga syri, si duke. Më zi ka mbledh lotët. Shiko, unë mendoj që duhet të vendos me që tani naturalisht unë danë këto me blumet kuqe kur bie gongu, këshu e vendosëm, ndërkoj që duhet ishim mix për mendimin tim. Baterit? Na kanë dhënë borërat edhe këto për të bërë vezët e pashve, kush ka qef, nuk është me të rinë, të majë pjesë. Po, me shumë buve, vetëm se nëse ti bëjt, që do bëjt një, ti bëjt unë, a ju ndë më jonë. Qa vezë pashkë është do bështja, e normali. Po, me që je ka dhe një me gocat? Shlidhe ka nejmi tolerant në fe? Po tolerant jemi, po s'ke pun të bësh vezë pashkë është i kuat. Po, mi, më dakord. Në atën e kadrit, po jam katolike. Po, ç'është problem? Nuk ka problem dashuri. Nuk e kam unë atë perceptimin e truri radikal fare. Dhe ti o kushëri? Është një zot për të gjithë. Ne këtë gjën që e bëjmë, shpërndajmë dhe aty jashtë, nuk ka dallim feje, s'ka lidhje. Është një gjë që po e bëjmë që është djalla. Asu nuk jam radikale ke kjo pjesë. Asu jam radikal, po s'di ti lyej këtë po e thosh. Asu s'di do të ende me gocat, si kanë qenë gocat. Ç'është problem? Ne e nderojmë edhe Isai, nuk është se nderojmë, kemi profet të mrekullueshëm. Gjithë profetët i do Islami, s'ka profet që nuk nderon, që nga Adami ke i pari e gjithë me radhë. Unë i kam inat të gjyrat radikale, s'më pëlqejnë të gjyrat radikale. Edhe unë, se një gjyë që në karakterizon në shqiptarët është bashkëtesa pa i qësori me gjithë. A diskutim. Feve të ndryshme, po kështu që është okej. Okay. Profetët në Islam janë të nderuar. Kjo që është bukur nga këtë brënda të japim. E kam që nuk pranojnë profetin tonë, profetin Muhammed. Ja, unë jam shumë dakord që të bëjmë një... Të bëjmë diçka dhe në nga këtu brënda për gjithë besimtarët jashtë. Edhe unë si familje jam muslimane, për... Asu se kam të probleme fare, asë nuk ma kam përcjellu shumë të bukur islamin edhe shumë të pash dhe të butë. Nuk i thash njërë më festo pashkët. Të thash ti që punke... E ti me dita kërë në reku, përte një me gota, problem ka? Unë do i them gjithve, hajde agjëroni për natë kadrit. Kadrit, pa. Dhe së bëj që se duan të agjërojve, nga që i duaj shumë të gjithë, dhe me them kujdo që... Mu i dhe unë thash, më festoni pashkët, unë... Shqyri shala, sa të fitojnë, sa më shumë, se vape atë... Gjë njohë që janë besimtarët e pështet, kur janë pashkët i urojt. E dimë në dium se e feti, ku të va shumë mirë. Ti ke halë se mos bëjnë i gafën dhe komentohet nga jashtë, për ja këmë muslimane vëmë vesh të pashkët. Së lidhje ka, unë të më shë që të mija. Ti lyhen. Unë një zotë besoj. Ajde, bluza, moskina, ajde. Pse janë gjonë frimën ti, se së të marrë vesh? A shkoj mori soldi ato kovat aty. Pse janë gjonë frimën ti? Pak ke... Ne kishëm 7 ora aty, a i të është për e mata unë kohë. Nuk del koha për të... Si kuptoj pëse. Jo më jam. Kom. Po kam qënë që e kam brojtur ato dheri tani, kur e sulmonin në 15 veta, po sot më kam mërzitur me këtë vëprimin. Natyra ti shumë, kësë se ku e kemi kam pat me i venu, nuk e maj men, që ishte po e njëjta. Ku kam që një vënd që kam patu në këtë mërë? Ti kam natë në të skuft liqet edhe së pëmë bishë, së përqenë fare. Dhe si doli nga lullet? E, ajo pra ishte, halli, që aji nuk bën kur vrap ande, sepse është lutës, këtej bën vrap. Valer, ti nuk bën kur vrap ande, ti bën vrap këtej. Vendosi të dilde në natyrë, të pjunonde. Këtej për para ti bën vrap. O, Valer, jenë në regull fa, a i kapë e madhë, bërë e finë, që ke? Qa kapë i madhë, mëma? Kene mush gjusë kovët. O, qa kapë i madhë, pa është kishtë të mërë të bëtojë. Jo gjithë për qërë e kishtë mush, qërë e kishtë tjetër e të nëzori kërë.
Ora, lopëm, mjelet i gjithë 24 orë do nëzjeri qumësht. Jo, s'do nëzjeri qumësht fa 24 orë. Valeri thot më gjithë mjelet. Ajë nuk është gjithë bukur jërë, as kele bukur, që të dikush vitat bëj roja jërë. Kjo është më shumëtuar. O, ka dikush e ka projtur atë të blonda, s'ka kini tjetër. Janë se dhe orë të me qërë. Janë po 50 vreta edhe e ka projtur unë. Kjo nuk është që përmire, dhe ti pas taj, fatikat situaj. Nuk po thoshin vërtetën. Kujt po ja thonim të vërtetën? Po mirë tani ti, e. Po kjo dhe mos e ti në nga fole vera, ti nga fole vera, do të folëm në ty. Si ju fole vera? Po kush është neve? Një erë dhe po bëjë, një sekundë, po stasim gjithë. Ti, flasun? Po. Se unë flasë rralë dhe po flasë, me ndoj mirë ku flasë. Ti erdhe dhe the, nuk ju doli koha për kaq kohë sa të mjelit lopë, the. Jo, se është e pavërtetë. Ti do të mëson na folën erën, jo në ty. Po pra, se më duket e pabesueshme. Si, ne kishim 300 lekë atje, po që jeni pas tonë me gjëne. Si, 50 vjet me vonë zlla, 70 vjet ndeshë për sigurinë, nuk se çfarë ndeshë ndeshë për zvez drejtor si 80 vjet. Ku ti apo ne këtë? Juve more. Po ku ti apo? Gjithë edhe vetes ja bën këtë. 50 vjet me vonë zlla, po kaq është. Po ti çfarë? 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 Dhe përstë unë shatë të tyre. Kjo, më tregoja ti kovë, po s'është e bukur pra kjo si ty. Po tani s'është e bukur, s'është e bukur, gënjeshtë, s'është e bukur, gënjeshtë, ju keni gënjur, unë zara gënjeshtë në shesh, unë si nga bukur që keni bukur urime. Kam nja 5 vitë të mbrojnë asa brarë që kur të vijen të të mbrojnë. S'ke nevojë fare, a dukem gjë kështu i bëj shumë, duhet të bëj shumë. Ti bësh paketën, ndoshta po mund të du fort. Po edhe du më shumë se sa ti mua. Dakor, në rregull, faleminderit. Po të ma ke thënë mua çuditërisht apo pas ke shumë. Sot më ke vështirë shumë se ti kujt je. Se ti një një po një. Po shumë fare i bukur, po fare. Nuk ka një gjë që un kam natë, një dësh kur përngjojnë, kur ruajnë. Po pse ti ke vështirë se në këtë rast edhe po dishim në një gabim neve. Ti mundaj mbulojë shumë bukur. Në këtë rast ishte një mision, një lojë, apo si. Edhe ti ishe gabim, edhe ti ishe në një gabim ti do ta mbulojë. Kur ke, po jemi në shkollë të kofshë në Lopës. Nuk jemi në dalin pikë fundit. Të marrim çakë dhe atë shkollë. Ne jemi është ngelëm tregojmë vetë se jemi të çifra, ja që vjen për një javë gjithë, ja pra kemi konkurrencë. Po ja pres kofshë në Lopës që ti dalin dhe pikë fundit. Fap ta presim kështu. Që të ndihesh ti spioni kompletuar. Jo, jo, më mund të du pak e tepërt. Edhe e kupton se do pak e tepërt. Po, si sa na plas trapin edhe si duk ti shi. Kështu një një sfida apo një lojë. Ore çun ja ka për kështrim të kohën atë lopën në shkretë nuk ditë më. Do të kova shpumë. Kishë nxjerr goxha me thënë drejt, bëja shumë. Ti thjesht di çik më shumë nga ne, po. Dita kap është ta mjelësh mirë, nuk di ndaj shumë. Po ne që kemi Valerin si grup. Lum ju. Po thishim në konkurrencë. Keni. Se mikuzoni. Keni që jam në konkurrencë. Nuk kanë problem më. Se do të përgjon çift se keni. Nëse pas ditë vini këtu plot. Komplet. Keni tani. Ne do të vazhdojmë. Ne do pastru bajka doli njëri nga fera, çu do bëjmë. Zoti ma. Po ja bënim këtile ose kë kemi gënju këtë duhet me ditun. Zoti ma, ne do pastru bajka me lopat deri njëri nga fera, çu fuk të bëjmë rap. Po pra, ja thash të shërbim një kapë. Po jo, puna. Një zagaj që kini të drejtë të spionone. Tani. Edhe hajtë në gjithë rolin. Të kryon në dajë. Po e me nga në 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 sepse, kjo është se inë badje, kur ne undam të kuq me bluti, bëjmë këto punët, që gabim, pikërisht se u ndodh kjo. Ne duhet të ishim shkartisur. Të ndajshëm në dy grupe të shkartisur, sepse ideja është të all together, të gjithë të bashku, se i cili prej nesh të kryen shërbimet e fermës. Dhe ndarja në dy grupe, paraditet e mbazit e shpisë për efekt organizimi, dhe s'kishte nevoja të ndajsh me dy grupe bluj dhe të kuq. Por për kullaj blëk dhe në për zakon, në ndamë e bluj dhe vazhdojnë, diskutojnë akoma për Valerin. A ka mundësi mos e lart nam? U çil. Ky është një shërbim që i bëhet jo. Ishim me ekipin tonë në Kosovë do kishin aku. Unë Valeri më bëj debat për ditë Valeri, mua erdhi më tha ke bota çatin gabim. Po Valeri thos. Po. Ço do bëm për plan? Është njëjtë njëjtë në Skodër. Po. Nuk aty detyrë ka. Natyra e tij është sa më shumë të flisni për të, aq më shumë i jepni rëndësi. Është një njerëz që bën vrap dhe bën banjo dielli gjithë ditën. Se kuptoj pse Arjon Frym ti e para me ty e kaminatin. Që po jepje muhabet ti aty. Dhe më detyrove mua të vija brenda të sqarë pozicionin tënd, që bën sikur se diti. Dhe këto që vazhdojnë të diskutojnë akoma, që kanë filluar të bëjnë sa të dorë. Për atë. Ai ka lindur në shekullin në vitin e gabuar në mijë vjeçar, duhet të lind në 1953-shin. 20 vjeç do ishte bërë zëvendës drejtor sigurimi, aty në fshat. Pastaj do të kishin në Tiranë, do kishin në shtëpisë piuni përjetshëm me kostum, me dosjen sjetull, do vendet do. Do shikonte çifte që dashuroheshin me shpirt, do thoshte ky djali i spiu, që atë gocën ja rregullonte ndonjëri u vetë në fshat.
Spiuna të punë nga pasi tjetër. Tipik. Sigurim. Ja. Si është ka lindur 50-60 vjetë më vonë. Bëtë kështë e lindur në 1950-60 vjetën. Për ne u të ditëm, bile kur e pam. Ua, pam. Po kjo këtu. Kjo është tipik, kjo është... Kjo jo në 60-jetën, më falë, unë nga trojnë, kjo jo në 60-jetën. Kjo është rrydhë në aty, vetë qkash, ka 5 metra. Kjo duhet kështë e lindur në vitin 1920. E pra, në mëherë. Do që bërë me zogun, sa të vinin Gjermanët, do bëjë me Gjermanët, dhe ditën e fundit do që bërë partizan, që të bëjë sigurim së kur ta merte kështë flugerë. Po. Dhe do kështë e përfunduar minister i këshu, i sigurimit, ku di jim qanë kështë. Ministri i spionëve, ku do me thamë. Ua. Do kështë e marë 4 etapa me radhë. Dhe do kështë e vdekur. Do kështë e nënjur deri në 180 vjesh, do që e bërë deputet dhe demokraci. Do që e bërë dhe deputet demokraci. Dhe do thoshtë e poshtë e nberi. Po e mitona i. Më u mërzi. Do kështë e kapë gjitha etapat. Alban. Ditea. Më sidh një gjithë të i. Kështë të nga ofërë. Kaq, baroj si diskutim, mos e diskutoni më. Se jepni pesh kot. Një njeriu. Kam buçkën shumë na bëj çefi dje. Të marr vesh valla si mund vi njeriu me edhe kur fitoj buçkën pa këmish poshtë. Në fitoj buçkën absolutisht. Pa këmish pa xhaket. Kush? Kush? Renisi? Ku e ke humbur mikrofonin? Do Renisi. Tu e kam. Sa e bukur kjo me hile sot. E betëm këshume, uap. E la i perlë tjetër, Valeri. E la, apra. Masa sa e të cishët... Po mi kjo, po thot e dhe më folët juve. Ndërko, neve më punën tonë, në folin e dhe aj. Ora, abit dhe me të mojë, të rëmë të bëmë... Së të rëjtë si për sykë, të të përqenë në fara. Me ile, ke më mushën kohë.